E, unë i këthujem prap. Unë i këthujem, jo, vajta të ikja, po tha shprit një sekundë, se kam edhe pak tullë. Tani, kjo është infrastruktura, logistika këto janë, tani. E kemi qelon aty, por ta shte qelu asë nuk dove lek nga gjepi që të blej kalige. Qelu është vetëm teknik, është operator, për të silë gjerat atë pra i. Qelu është shetë aftësin e vetë, por jo të beta, jo të kontribuaj këtu duke dhe nga lek të veta, sepse për lek ka ardhur. Vajta të ikja, po i rash pishmanit. I rash pishmanit sepse pash pa dashje, 10 shtator është data sot. Ora në këto momente është për juve të gjithë që në shikoni live. 8:23 thot ajo atje. E sa vajta të ikja? Gjeva një live. Tirana, merr një çmim nga OKB-ja. Si për performancën më të mirë ekonomike. 10 qytetet me performancën më të mirë ekonomike nga ajo çfarë kanë gjetur. Pra e koparasysh është bërë një analizë, Tarzani Tiranës ka bërë një analizë, si Tarzan del ai. Ai del si Tarzan. Ai sa i ngjit fjala Tarzan atyre. Ore, për te punës që bën mua më pëlqen. Si Tarzan del. Ha? E di si del? Ai unë çuditem me atë. Ai mund të jetë më i miri i botës, por që ka një sëmundje të papara për media, është e papara, është e pa shpjegueshme. Është i smur mënyrën se si do ta sjellë veten. Si nuk pash një qetësi ke ai, mos si nuk pash një qetësi. Si nuk pash një gjë origjinale ke ai, një gjë që e ka ritmin e vet. Ka ritmin vdes ai. Ai vdes të shesin televizor. Ai vdes të shesin tak. Ta them atë. Jo, rritjen ekonomike e morëm vesh. Do të themi prapë. Po ta them atë logjikën që treng fotografinë. U regulua lulishtja, trenë kjo, sepse, por nuk e bëri foto nga do ta marrin vesh njerëzit, dhe në fund të fundit kjo, tani, kjo vajti në mandatin e dytë, kjo po brendësohet ke njerëzit, si gjë normale. Bashkia, për shembull, prejt një lule aty, trenë foto, se nga ta di njerëzit që, pra është pjesë e komunikimit publik. Por ndërkohë, jo, mund ta ketë reformuar ai pak këta. Por ndërkohë, shikoj në fillimisht si e bënte ai. Jo, si e bënd të Tarzani Tiranës? Shiko qa shiste të Tarzani Tiranës? Ose qa shetë? Ose qëfar mund të shese? Tarzani Tiranës thot që publikon, pra fakti që publikon gjithë gjë, e lidh me punën e ti. Gjithë gjë që publikon e lidh me punën. Por ka shumë gjëra që si publikon. Por ndenjë do t'ja marim në imaginatë se kur a i në këto këshu me ndonë. Dhe a shumë me ndonë vërtetaj. Del ai, del një, ben një foto, arritje të bashkisë. Arritje, po, e, po ndonjë zgjidhje këtyre nuk u ideo. E, po veliaj. Ndonjë zgjidhje këtyre po bëri ideo. Gjithë këto arritje po arrin çmime në OKB, vlerësime për sheshin. Performanca e mirë të Tirana në arenën botërore e Palteje, e. Po këtyre pamjeve mos i sulli një përgjigje. Pamje të dhimbshme më bëri ideo, pamje të dhimbshme. Së takon ty, më t'i e djallë me vizion. Se kupton për qare kam pjallën e. I që. Po ku ta kesh mendin tim për para, mama? Ku ta kesh mendin tim për para? Po është këshu më këshu imazh vizual që qarkullon gjithë Shqipërinë. Kalë këta kalamajqët, ose prindërët e këtyre, komunitetit Romë. I ke pare, si ja marrin thesin e kanaqët, policia bashkjake. Plerat janë pronë e bashkisë, më pëlqen këtë temë, për thuaj. Plerat janë pronë e bashkisë, i mati, e. Sa më pëlqen performansa jo të ore? E? O KB-ja nuk është budalat që KB-ja që të vlerëson të ty. Dytë rejrë në vitë. Fap, vlerësimi o KB-së. Tarzani Tiranës! Bravo! I mati. Vëke së mundje televizionin e ke. Jam shumë i lumtur. A e lumturia jote. Jam shumë i lumtur. E ke nërshuar tani, e? E, po gjë më gjokë, Po mirë, më sa edhe, e sa ko do vazhdoni me këto videot, montimet, me këto gazetarët tuaj, me operatorët tuaj, regjinë tuaj, po së vjen tur për më bërgjë, po nuk vjen tur fare. E bëni gati kasetën e ja dërgoni, materiali,
e ja dërgoni televizioneve. Bo, bo, bo. Sa I shpipur është ajo pres për atë zotë po. E di sa I shpipur? Ta thot Renaldo, s'ka emocion fare. Kur del ti dhe ai shoku jot, ai ministri, kur del ti në televizor dhe ai ministri çfarë quhet? Ministri I jashtëm, ai shoku jot, nga që I keni të gjitha materialet të kuruara në detaj, që gjithë njerëzit pap të dëgjojnë një çik mos e diun se çfarë do thot ky. Dilni atje të qeshur, e ke parasysh pa emocion fare. Kot, keni dalë si klona që të dy, o, është çudi e madhe, por juve nuk ju thot njeri, ore. Sa ata që keni rrotull tallen me juve, ku të filtojnë në jo fiq, ata që keni rrotull. Po kjo është gjëja më e ulët që mund të bëjë një drejtuesi. Ke parasysh, pra juve keni 6 vjet që dilni televizor, që dilni komunikim me publikun në të njëjtën pamje, duart kështu, duke qeshur, duke treguar atje gjoja po bëni të paverën, po e bëni diçka normalisht, se pra të punë ju kemi votuar. Po ndërkohë nuk ka sens, e ke parasysh, nuk ka sens, nuk ka emocion. Fap, fap, e, I thuaj ati, në ma regulloj një cikta e të programonaj. E ke para të si Simone, ka që një Simone një film I bukura, I Simone, ashtu jeni dhe juve. Fare pa emocion. Për që në ti shikoj unë videove të tua? E, jam shumë I lumë tërë sot, ande. Për që lumë tërëja, së në dhe një zide për këtojë. Që në dhe një zide fare për këta? Fëmijët dhe prindërit e komunitetit romë. Nuk në që të cilve ja umerë ato kanacet në mënyrën aqë të vulgare, Po ti duhet t'i japësh një zgjidhje për para se të rumbesh kanaçe. Si mund t'ja marrë? Ata si qartë ku është ajo shkelja që kanë bërë ata? Ku është shkelja? Ma thuaj ku është shkelja? Ku është shkelja? Se kanë mbledhur kanaçe dhe ka plerat janë pronë e bashkisë. Kështu ishte fikë, plerat janë pronë e bashkisë. Po gjej pra një zgjidhje pra. Mos merremi me këta. Ti artist I fjalës ore. Ti artist e fjallë, e ma thuaj, mos meremi me këta, të meremi me o këbëllë. Ti e magjirë. I kalon ti. Kur bërë mua bete me këta njërzit e tu, me këta njërzit e rotu, si me ndonë, sa përqind të gazetarve I kalon ti se ju I ku gomarë. I manipulon, fort, tek. Po me qartë meremi me o këbëllë. Por e më duhet këtë fëmija Romë, me prindin e vetë, që kam ledhë kanaqe gjatë ditës dhe ti vete ja rëmben. E, kjo më duhet mua. Po ja rëmben një kuptim naiv ose një kuptim institucional ti këtë drejt. Por ndërkohë nuk I ke dhënë zgjidhje. Ke parasysh nuk I ke dhënë zgjidhje si mund t'ja rëmbesh shpinë. Apo I gjenë si të vobekt atë. Se ju me të vobektit I luani e fenë. Ju me të vobektit të tregoni dhembët. Dhembët atë. Ka shtetë këtu. Po s'të vjen keq për ato pamje më bure dhe dhe. Po maltretojnë fëmijët më. E po I shikojnë këta njerëz me përçmim. Kur shikojnë veprimet e policisë bashkiake se si I dhunon, duke ja marr kanaçet me turin aty me. E kupton? Edhe gjithë fëmijët po I shikojnë me urrejtje, si problem. Po kaq vizion, si ka mundësi ti vizionari këtij kalibri që merr 6 çmime në OKB dhe nuk I dhe zgjidhje mbledhësve të kanaçeve, po nuk edhe zgjidhje atyre nenave 75 vjeçare që shisin ato perimet e tyre në rrugëve, në trotuare. Po nuk edhe zgjidhje as të vini natë, nuk të vini pak I natë, unë çudi ku do të dalësh ti, diku do të dalësh ti me këto pan. Po këto dy lloj imazhe nuk I ke rregulluar vetë 6 vjet. Vetëm vetë atë si skifteri, papja u merr. Edhe më të bëj edhe të bëhet von fare demonstron edhe në përpara videove këtyre filmimeve që bëjnë qytetarët rastësisht. Po e çfarë, ku do të dalësh, më ku do të dalësh? Çfarë do të tregosh me këtë, më? Çfarë do të tregosh? Ore nuk e kam, ore në thel ta them sinqerisht, po është e dhimbshme, më të dhimb, mormë. Kur shikon atë fëmijë ashtu si qan, më lërë thon se I kam lidhur gjatë gjithë ditës. Qanta ajo video dije kur e pash. Ke Lolita e pash. Skishë, çar, skë çar, ngjelesh pa fjalë me ty. Ty vetëm u këbeja ti zgjidhje. U këbeja dhe Ramiu. Ha? Pa I gjyshja më bërë dhe për një, për dy prasë që shëjtë. Po pëse si e vzidhje më bërë dhe, pëse si e vzidhje? Po kjo është paradoks më për ty më bërë dhe. Diçka ka këtu. Nga njëra anë merë 2-3 çmime, deri në 12 çmime në vit nga OKB-ja, si I Zoti. Nga anë tjetër ke një panoramë, po këta e di OKB-ja këtë rastin e. Se ke të reguar, ha? Por e se këtë ja të rëgojmë një video OKB-së. Një video atë se si glabëron policia bashkiake
kanaçet e mbledhura të fëmijëve të komunitetit rond dhe prindërve të tyre. Se si ja u merr prasin gjysheve 75 vjeçare që i shesin. Sigurisht do gojmë këbes, i themi ja kjo është Tirana, për te asaj që ju tregon Tarzani. Si do ta bëjmë këtë atë luajmë fen? Po do të bëjmë institucionale sa i fshin edhe ata të këbes. Ky është gjithë problemi institucionale, institucionale, institucionale. Pra na duhet që të gjithë nga një avokat, nga një zyrë si ta dërgojmë një ankesë. Dhe ndërkohë, këtu kultura juridike ose kurrikulat juridike në shkollën 9 vjeçare apo qoftë edhe të mesme janë inekzistente. O bo bo, po çfarë bëhet këtu? O çfarë bëhet këtu ore? Ore këtu është vetëm magji, e më Tarzani. E më ka zot ashtë. Më ka zonin çik për atë arritje. Pra 10 qytetet me zhvillimin me performancë më të mirë ekonomike. Hyri dhe Tirana. E ti ishe i lumtur, nuk thoi i lumtur, tani thoi i kënaqur. Shqiu që e gjetë termin më i humbur. Jam i lumtur ja ben, po lumtur tha, e lumtur, jam i lumtur, atë keqen, jam i kënaqur thua ere, i lumtur. Lumturia është në sens që nuk arrije. Ose është diçka është fraksion, shumë e pakët, shumë e çasti. Ti lumturi pa fundi. Ti lumturi pa fundi, se ja more qepët asaj zonjës nga, asaj plakës nga ndroqi. Atë keqen unë ty ere. Aha. Pra e si ishte këj vlerësimi, ma thuaj pa varja, varja. Varja jo, pa si ishte këj vlerësimi. Tirana fiton, fiton hyn vlerësoj si 10 qytetit me performansën më të mirë ekonomike. Në krahasim, po thuaj edhe këta se është e bukur, se thasë njëri titull. Në krahasim e atë që ka gjetur. Në krahasim e ka. Në krahasim e luli. A i vopek. Me Luli krasoj është ti, me Luli është i humbur, Luli është i mbarua. Në krasim ata që ke gjetur, Luli, imaginoje. Po dhe unë po të besha kryetar bashkije, besha kryetar bashkije pas Luli, dhe unë po një, po 15 gjera të kisha zhvilluar, po jo unë po çdo kush përveç Luli Zimbashës. Çdo kush. Po së shtaritje kjo, pra nuk është shtaritje. Nuk është shtaritje në kuptimin kritikore, se ti ke bërë gjera shumë. Pakti që i shet ato parkimet më pëlqejnë shumë. Më përqenë të e masa, e shvizonë. Ashtu kryon taksat i e i mafë. Kryon taksat i kryon. Pra të t'ja pëdorën. E, më thuaj këtë rastin, e se kam qitë, këtë punën e këtyre, këtu në kombinat. Janë këta kamionët, ma të regojshë, e vërtet është kjo? Këta kamionët që shpjenë dherat, nga këto themelet që hapen, i shpjenë ke landfilli në kombinat. Ke krijuar ndonjë kodër atje? Se s'kam vajtur, kam qenë shumë kurioz të vetë ta shikoj. Ke krijuar ndonjë kodër atje? Me 10ra, 100ra kamion vën atje. A ke bërë ndonjë kodër? Po ma trego këtë se din qytetarë. Ama. Edhe për këtë duhet i themi OKB-s të japë një çmim. Po. Ta e punë çmimin që s'laj po OKB-ja. Aha. Sa lek paguaj ato kamionët që derdhin dherat atje ke lëndfillit i kombinatit. Sa lek? 10.000 lek. Po thuaj qytetarve, 10.000 lek. E i mati për të vendosur taksa, më kënaq. I menaxhon mirë. Jo taksa e shfrytëzimit, jo taksa e kësaj. Ha? Bugjeti i bashkisë. Sa punëtori bërë atje në bashkia? Sa punëmarrës? Menaxheri zoti je. Menaxheri zoti je, po këtë se zgjidhe. Apo si bëndo të gjitha. E, po ma thuaj edhe këtë, ma thuaj edhe këtë. E ma se se dim njërzi, se njërzi tonë që ti e korruptuar në kuptimin që tolerohet. Po këtë që këtyre kamionëve të dherave, që imban shënim, dërgur një policë ati imban shënim që ke burimi, targë, dhe i dherët ati ke lëmë fidhja, po i edhe dhëmë tjetëra, i edhe shpangë 10.000 lekëshë. E ma i ma. A, kjo më pëlqen. Kjo është kulturë perëndimore. Besoj shumë këtyre. Ty po të shpinin kryetar bashkije në Memalia, ti do të kthyej në Memalia qendër turistike. Ja njerëz. Besoj o çafete. Po çfarë ti kujton ke nëse të them Tarzani Tarzani Tiranës? Tarzani Tiranës është epiteti, është emri i artit politik, është emri politik më i bukur që të ngjit. Të ngjit shumë ti Tarzani Tiranës. E, aha, po kjo ma thuaj edhe këtë tjetër. Lidhë me këta kamionët. Po i futat je i peshon, e? I peshon, për para dhe... E, dëgjojni pra me kujdes. Po dëgjojni pra për e për... Ore, në qërët mos i shikoni bardhe zi. Në një rast, velia e është.
negativ mirë, as është pozitiv. Dhe shqyrë që është kështu, se në të kundërt nuk do kishte kuptim, që se do ishte vetëm negativ, vetëm pozitiv, se negativa ka shumë këto. Pra kamionët, që shpijen dhe i ratë ke lanë fillit i kombinatit, edhe peshohen. Peshohen, sepse ata mund të ngarkohen mbi pesh. Dhe duke ngarkuar mbi pesh, ata atere tarifën e ka njësoj që paguajnë ati, edhe 10.000 lek. Po ndërko përveç kësaj, logika është sepse prishin rrugët, apo jo? A më e shiko si ta nëzora punën e mire? Po zdo këpaj, po pëti, po puna jo të fletë vetë, ma kudo, kudo. E, po 10, ndër 10 qytetet, me performansë më të mirë ekonomike, nga jo të shfare kanë gjetur. O këbeja të shmin. Ty. E? Po këtyre kalamajshve që më lidhin kanatë, që si t'ja bëjnë? Ska zgjidhje. Pasaj atyre të moshuarve që ja u merë qepët, vezët, që arshesin ata, si arrum vejnë, e? Po që ku i shpia, ka ku i shpia? E? Në më kësës të kam pyetur, e shpia në për këto kopshet, apo jo? Jo, në kopshet janë me janë proces tjetër, jo se bënd tjetë të gati, një e dirë. Po si ja bënd, të vinë keqë? Po nuk të vinë pak i natë me vetën, më për dhe otë. Nuk të vinë pak në një rënan, në të shmimet e o këbës, duhet të bërë në një mur tjetër ati ke bashkia, se pas ke zënë të gjithë murin. Dhe nga nga tjetër, nuk i dhe zgjidhje kësaj, më për dhe otë. Po si më vetë jam erkanacet më i poshtër, jam erkanacet, kalamau. Kalamau ka gjithë ditë me të jatin që i kam bledhë, ti vetë jam vejnë, më për. He? Po si. Si më nuk e vrave njërë muqën për të gjemë, më. Ka more kanacet qante, fëmija ati, qante më për kanacet më e kuptonë apo jo, më. Kripi më një zgjidhje, më. Kripi më një zgjidhje, më, se po në maltretonë fëmijet, më. Pa e plaka që qante ajo. Nëse me plakat juve jeni më të kujdesshëm, se ato ta thyen në kokë ato, he. Kam parë një dy plaka, o, një dy të moshuara që, kështu do të jenë, qitë gjitha të moshuara, kështu do të jenë, me qëra fjala. S'kini qarë umbisni, në kokë birini, nuk të mba njëri në burë, në kokë. Si do të të marri qepët ajo që shetë aty? Mësë shetë, ku të shesësh? Mësë shetë, ku? Ma gjithë vendin. Ose më legalizo, si... Pa e vete ja merë gjithë ku të duash. Pra i bje tani, që komuniteti Rom, me këtë katundarët e rethinave të Tiranës, duhet të marri një zyrë avokatie. He? Dë marri një zyrë avokatie, edhe të informohet, se unë e di atë si rrugë se keni juve. Për të shitur, mund të shesësh, përveç rrobave. O, baba, unë ndërlikuam shumë. Do t'ja për zgjidhe këtyre, apo jo? Do t'ja për zgjidhe këtyre filmimeve që dëshmojnë se si qajnë fëmijet që ja merë kanacet, që dëshmojnë të moshuara se si qajnë që ti ju merë ato produktet bujësore. Në ta mendosh, buthuaj atyre bashkëpunëtorve. Bravo. Se ti e me i dhe menë, që në ty së bëjmë frejë, ty nuk të mani punojnë për bashkëpunëtorët. Ato, ministrin e jashtë në nëzorën vlop, a e peja, shë kontente, ministrin e jashtë. I këshin dhe në ca foto të janarit, ja këshin dhe në si ku përbeshe puna në gusht. Bo, qarë bëhet, e? Tali madhe është. Edhe rama që se jo që fare imazhe. Ma premton këta, të ikon të bëjmë pëllim. Ama premton, jo mua. Ja, duhet ja premtosh gjithë qytetarëve të Tiranës, janë pamje të dhimshme ato. T'ja marrësh kanacet, fëmijës dhe prindit të fëmijëve, kryesisht komunitetit Rom, t'ja marrësh dhe prodhime bujësore, gjysheve në mënyrë të dhunshme, pa i dhe një zgjidhje më përpara, duhet një zgjidhje, duhet Tarzani. Tarzani duhet, pra të zotë, po s'ke qarë bërë. Ti e di më mirë, pa hajtë këtu pra, hajtë ta diskutojmë që ose e di më mirë. E, hajtë këtu, me qëra fjala të gjithë ju të tjerët. Jemi të hapur për intervista, vazhdojmë hapin tjetër, do bëjmë intervista me personazhe, po intervista nuk na duhen varrez nga ato që bën media generaliste. Na duhen një intervista që ta marrim me të na japi, të na intervista që të prodhoj njohje. Po për hajde, ke parasysh. Të argoj një pthesë unë. Dy gjëra ke. Nga njëra anë çmime të pafund këto të OKB-s, 15-16 çmime në vit dhe nga ana tjetër kemi dy gjëra, mund të ketë shumë gjëra Tirana, kuptohet. Edhe gjërat që ke bërë kuptohet, por kemi dy gjëra shumë të mprejta. Kemi fëmijët dhe prindrit e fëmijëve të komunitetit Rom që mbledhin kanace, materiale të riciklueshme dhe që ti ja u merr dhunshëm dhe demonstron për këtë gjë. Kemi dhe për grabitjen që u bën ti të produkteve bujësore të të moshuarëve që shesin produktet e tyre në Tiranë. Ktu
Ma thuaj numrin tim e këtë publikuar atje, hajde mos e vrit mendjen dhe i pingjyra. Të fitoj edhe unë një pikë. Nuk më ngelet gjë tjetër, besa të them. Kjo është fantastike. Unë kënaqem me këtë. Kjo është një vallë, një farë gjitje që kam bërë vetë. Kjo është demokracia. Pushtetin e ke ti. Ti o ti, kam fjalën për qytetarët. Mirë përdore atë. Ta mirë përdorësh. Parasysh, e nuk do të hapësh kanal. Ty të duhen vetëm 4 veprime, asgjë tjetër. 4 veprime të duhen në demokraci se gjërat ecin vetë. Pismarrje, reagim, presion, protestë, apo i bëhet këto si ecin gjërat. E bëhet Shqipërinë më të bukur se Zvicra. Po i bëhet këto, po nuk thot varja, po nuk thot dëzhdukemi. E, nuk më ngjelet gjë tjetër se tu them ditë të këndshme. Shijojeni këtë ditë të bukur shtatorin, 10 shtator, trend koha është e mirë, do vinë shira, do vinë. Qyteti tani ha për ha vetëm ande nga Tirana e re, lahet, pastrohet. Këthe nga neve nuk e pam njëherë nuk e pam atë makinën e ujit që lag rrugët, këthe nga kombinati, por hajde. S'ka gjë. Do flasim këtu në debat, në debat.